Sot e juve ju këm ra, va vëli ven, për të shku këm nej. Burrë nuk kam, fmi nuk kam, as djalë as çikë, thot me dhimbë. Tjetër gjo s'kam. Vetë lona, vetë pastrona, për punat për punë të mija, kom prej faqionit, për patën një zotë një, më kanë qitë këta si dhe jashtë. Dini e ka vje, s'kom ku. Kam së ka. Më përëzit. S'po një vatë. S'po blodhim një trura. Pa pare, se s'kam pare. Shtirë që shtë. Kom në kom thy që të klova për kom se kom thy pa. Tash tutna me hetë pa të. Zoti ju paçaran për e Zotit edhe juve më ma më një ma. Tash ma veç je bo banore e re këtu, mirë se na ke ardhë. Mirë se ju kom gjetë. Inshallah më e Zot, ju Zotin edhe juve tash, ju kom qëtu. Ju paça gjithmonë tash. Inshallah se më bën Zoti myftaç për më nejtë në krevet. E më vjen Zoti në këmbë të mija. Qështu më kraba. Vendi më dok mirë, boll, mirë, mirë, për 64 vjetë atje në dhanë të emi ma si jam rritë jam qaty. Edhe këtu mirë, rahat ishi boll, faleminderit për juve, Zotin e juve tash ju kam. Pa vetë me grëme, motra mirë, shumë. Mirë, vëlla veni, mirë më dok bo. Hiç s'kom jetu një baba kom pas më ka dek, më ka dek, nona më ka dek, baba më ka dek, motra, Zotin e këta si më kem bo letrën, e juve e po qa juve. A kom që kom blu, as kom djalë, as kom qika, as kom burra, as ka ka. U, më pa mujtë mi pa bo vetën që ka gjetë këtu shumë më kisha bo. Se isha jam plakë për 2 vjetë, se isha plakë edhe 100 vjetë. Se dha ditë si më kanë marrë komision të shpia ku më kajtë, më thonë pse po kom, pse ki të në këtë mërzi, është vëllai vetë, ai tha nuk duhet më kajtë. E këtu shumë mirë që u fshatej des që të këmë nëjtë, duhet më nëjtë. Po vëlla, motrat mirë, motrat mirë, buka mirë, sendet e mira, tana. Tana, s'kom gjë problemet këtu heq. Po jam ku martu një 22 vjetë me burrë, këtu më rëtë. Ka dek ma 22 vjetë e si martu, më ka dek burrë. 20 vjetë këmë me taj e martune. Pa fëmi më la, s'po pa fëmi, jeta jeme qështo. E 64 vjetë i kam, krejt. Po hiç s'e kom më mërzit për ta, se jeta ish këtu. Faleminderit për tunve, e për shoqeve, edhe për buke, edhe për doktorëve për krejt. Faleminderit për tyne, shumë. Mirë si ju kom gjetë, i faleminderit për juve shumë. Gjithmonë e po që mirë.